Përshëndetje nga agroturizmi, ndodhemi tek një nga dhomat e bujtinës Bjeshkët e Namuna. Edhe kjo është një dhomë me krevat marinari. Ka 4 krevat. Dhe pamja edhe këtu është kjo. Aty jashtë ka dhe një nga ato që mund të shtriheni, të relaksoheni në kohën gjatë ditës. Ka gjithashtu dollap, një komodin, priza, ndërsa banja është e përbashkët. Për të gjithë ju që doni të rezervoni, klikoni në linkun e mposhtëm.